I vetmi moment që ne na i çorientoi dhe në momentin e fundit se ja kishim borx, mbështetësit dhe elektoratin, ka qenë pikërisht trazira dhe pasigurit e fundit të disa figurave të Partisë Demokratike që nuk ishin gjetur pozicionin e tyre në atë parti. Kujt? Po ju e dini, i keni thënë vetë me emra, i keni lançuar, linçuar, ku diun se çfarë. Dhe lançuar po, linçuar jo. Dhe s'ka gjë se i bëjnë vetë tezën. Ka fjalën për delfinat që. Ah, po, edhe ato sikemi linçuar, ka shumë çafaj ka mund, çafaj ka mund, ka kandidat në tek e fundit, dhe tek e fundit. Në vadezë edhe. Me të vërtetën e ka kanë thënë mbrëmë një emision tjetër. Sekretari kandidatin e Berishës, ti s'është fajin, nuk është lançim, është. Jo, ti më jo. Informim. Po themi kush janë këta. Me të vërtetën i vetmi stres që kanë pasur në fushat elektorale, pasi gjithë pjesët e tjera më kanë ecur në mënyrë të shkëlqyer, komunikimi me stafin, komunikimi me qytetarët, komunikimi me media dhe i falenderoj shumë se më dhanë mundësinë që të shfaqesha pa kokën leku dhe i vetmi stres që kanë pasur kanë qenë këta. Do të them, më kanë stresuar pa fund dhe më kanë penguar që unë të shkoja edhe në zona caktuara të Tiranës, në deg të caktuara të Tiranës, nuk kam zhvilluar të krau zyrtar. Po, nuk kam zhvilluar asnjë takim. Si kam mundsi? Janë njerëz të vegjël, mirë me çikrima, mirë me. Jo, di çfarë më përshtypi. Ma tha sot një profesor, kulluri, me çfarë më përshtypi? Nuk mund bëj përshtypje mbrëm, me thon vërtet. Domethënë, un pavarësisht ju thoni çfarë doni, e di që ti do të kundërshtosh dhe kjo pika, po un nuk bëj debat me ty, po nuk të rishem nga ajo. Akti dorëheqjes Alibeja ishte akt dinjitos. Dhe adoration, mori përgjësit, as nuk ta ka fajn kulluri, as nuk ta ka kurbal, as e ka kalovolino, mori përgjësit, ta unë për jap adoration me njërshme, ik nga kryetar partije, ik nga kryetar grupi, filloj partije organizimin, për nga të partë filloj reflektimin. Qa ndo? Reflektimin. Sa pa dal nga foltorja që foli, pa dal, doli lajmi. Jo i nga bagut, nenit 26, kryetare për dës. Ebin Salianit, kryetari komanduar e grupit parlamentar. Dhe ti thua, ku ishte Yuri Tatabaku në fushat? Ku ishte? Ishte në bjeshtë e Namuna, kur unë kam qenë, dhe bënde salutime andej, kur unë kam qenë bjefjala në Zalbastar. Dakor. U shkova të shikoja mjerimi Saliani, në Zalbastar. Saliani ka qenë në fushat, në pushtetit ka vajen, fitoj ka vajen, por politikisht ishte largë. Larg linjë zyrtare, apo jo, ishte shkëputur që pas marsit 2022, majtë distancat e veta, tentoj të merte kontrol grupin parlamentar në ndetor për logaritë Sali Berishës, Nuk e mori dot me betejë, me luftë. Shkon ja dhan mbrëm dark, në tavolinë merret. Nuk e merr dot. Ora këtë lëre tani, ne merr se merr, nuk e di, un po them si është sot. Nuk e di nëse vet nesër. Nuk e di fare, nesër mund të jetë si thoni, un po them si është sot. Un nuk komentoj dot gjërat që nuk kanë ndodhur. Un komentoj gjërat që kanë ndodhur Beko. Po, kulur atë. Për këtë çështje nuk kemi asnjë debat bashkë, kjo është e sigurt. Okej. Okay. Jo, tash për Alibeën. Pse? Kur futesh në politikë, duhet të ndash mendjen. Të besosh një gjë dhe të shkosh deri në fund. Politikan, duke ndruar lëkurë, xhaketë, kostum, xhelin, fytyrën, këpucët tre herë në ditë nuk bësh dot. Problemi i Partisë Demokratike, nga pipamja e njerëzve që e përbëjnë sot elitën e kësaj partie, është sepse nuk janë politikan sokol. Dhe populli shqiptar nuk ka votuar kur keq në këto 30 vite. Asnjëherë. Është mahnitshme reagimi, reflektimi ka pasur. Vot spektakolare ka qenë për vot si interpretim politik. Pastaj shifrat i flasin, po si interpretim politik nga 91-shi deri në sot, shqiptarët kur kanë qenë mosbesues kanë pritur një herë tjetër, siç ka qenë 91-shi, 92-shin, 92-shin bën plebishit për të zgjuar komunizmin. Ne kanë votuar shumë të majtë që nuk ishin komunistë. Dhe e kanë thënë që do votojnë për ndryshimin. Po e kanë bërë 2005 më pra, të majtë që kanë votuar masivisht, shumë, kur themi masivisht, aq sa i lejohet të majtës. Po ai sa bëhet mund rotacion. Dhe në 2009-ën. Unë i njoh me emra personazhe. Po vetëm 2009. Klasike të majtës, që kanë mirë. Si ishin të bindur për nuk ishin besimtarë. Nuk u bindën Rama donte drejtë kryetar bashkie dhe kryeministri tani. Derisa ndash menen, dhe sa ndash me nësë po të japim. Nuk ishte trashur dhe zulumi që vjesës tonë akoma. Në 2013 nuk ishte një të gjendje me 2009. Apo e Bardhi, se ne edhe Landi kemi qenë pjesë. Vetëm që gërdec kishë. Dakor pra, e Landi ishte. Por nuk ishte arritur në zulum, po them. Tani. Në zulum se ishte 6 veta të dek, po oke, nuk ishte morë vesh të amam kushe ma zulumi. Jeta them. Të pasaj u morë vesh. Pra i mungojnë sot një elit politike, e dejnë për që në elit politike. Këta nuk janë elitë politike shumica dërmuese. Këta janë njerëz që politikën e shikojnë si biznes privat, ose si çështje private, jo çështje publike. Nuk kanë hyrë në politikë për mision, për qëllime të larta që t'i shërbejnë Shqipërisë. Kanë hyrë për një vend pune, për një rrok deputeti, dhe kjo tregon se janë aq mediokër,
aq të rëndom si politikan, sa që atë rok deputeti mund ta marrësh shumë mirë në bank niveli 2 në një pozicion të zakonshëm. Më vetëm lërmë ta marrë. Ky është aspekti i parë. Po ç'a i prodhon këta? Këta i prodhon sistemi patriarkal i partisë demokratike dhe sistemi mbi të gjitha autokratik i drejtimit partisë demokratike dhe arbitrar. Partia demokratike ne menduam, mua kam qenë nga ata njerëz se jam kthyer nga të parët si i larguar nga forumi në orë në vitin 94. Bardhi ka qenë gjikon aty te Landi, nuk ka lëvizur. Unë kam histori tjetër. Kam ikur, fëmijë kam hyrë në PD. Jam përjashtuar me gjithë kryesin e PD-s, me Sila Dodën, me Erben Dikën, me ta në vitin 94. Në kohën që ke ikur edhe ti. Tratar. Jam kthyer 2003-shin kur njerëzit më thoshin. Kur miqtë e mi, regjisor, artist, këngëtar, intelektual më thoshin, "Çka kthesh në atë parti?" I vetmi cep që binte pak herë politik, ka qenë kafi atyre të cepi PD-s. Kurinte Bardi, Kashing Spahio dhe çona, ta themi troç. Disa çona Tirane, të artikuluar me një edukat tjetër. Kishte edhe brenda godin, patjetër, Rusmali, Sokoli ishin djem të kultivuar. Pjesa tjetër ishte familja e Sali Berishës. Në kuptimin jo të ngushtë të fjalës, familje politike. Pra nuk funksiononte si parti. Dhe u krijua edhe iluzioni, por dhe me të drejtë u krijua një avantazh, sepse Berisha duke kërkuar falje realisht me ftesat që bëri. Ktheu themelusit, pra krijoi klimën për themelusit. U krijua kopi që i dham një mesazh Shqipërisë që ne kemi kapacitete më të mira se e majta për qeverisë dhe themi drejtën nuk është se doli pa rezultat, po çohësh ministra, zonësh ministra, drejtuesit e lart kanë qenë me kualitet të mirë në ato 8 vite. Të duhet ta marrë. Dhe grupi liberal që ishim ne 5 djem të rinj që i dham një program partisë, një drejtim ideologjik. Sapo erdhëm në pushtet, filloi e gjitha të shkon moqe. Sepse çapi elmacia ningjuajm. Është refleks në atë parti, fatkesisht, dhe prandaj duhet mbyllet ky cikël, duhet të mbyllet ky cikël. Po si ta mbyllim këtë cikël? Një sekond, e ka mbyll populli me datë 14. Populli e ka mbyll. E ka mbyll 2017-ën. Të lutem, ja, një sekond. Ja kanë përplas derën surrat për 10 vite. Të dëshatoja. Vota në 14 maj, e lëm votën për majorancën sepse aty ka dashë komplikimet e veta. Ka komplikimet e veta, po me thënë vërtetën kur ti ke diferencë 10.000 vota nga kandidati, tashi është edhe i ke gjithë procesin verbal të firmosur nga numëruesit e tu, domethënë është çik turp ky muhabeti tani që dalin dhe të bëjmë sikur na kanë mbjet 1 milion vota. Dekur. Po si si Bardi ajo është ajo është kuptoi. Po të lutem se ta kalojmë te ti. Dhe kthehesh prapë.